Gjykata e Apelit për krime të rënda ka ndryshuar masën e sigurisë për irësvën drejtorin e burgjeve Ilias Labi, i akuzuar për korrupsion me tendera. Gjykata ka caktuar masën e sigurisë të arrest shtëpije për ish numrin 2 të burgjeve. Labi u arrestua në 11 korrik të vitit të shkuar. Sipas hetimeve të organit të akuzës, mësohet se administratorët e kompanive bënin marrëveshje për të kryer konkurrim fiktiv në tenderat e zhvilluara nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve për furnizimin me ushqime. Më pas administratorët takoheshin me njëri tjetrin dhe binin dakord për pjesëmarrje në tender duke shkëmbyer informacionin dhe duke përpiluar dokumentet e pjesëmarrjes në prokurime në mënyrë të tillë që të fitonte njëri prej tyre sipas bisedave që ata bënin. Shoqëritë të cilat pranonin të përpilonin dokumentacion për të mos fituar, përfitonin duke lidhur kontrata formale dhe jo formale me shoqëritë fituese dhe operonin në cilësinë e nën kontraktorit me njërën nga shoqëritë fituese. E gjithë kjo skem sipas prokurorisë ka pasur dhe mbështetjen e zëvendësdrejtorit të përgjithshëm të burgjeve Ilias Labi, i cili krijonte lehtësirat e nevojshme. Për këto veprime ai paguaj nga administratorët me 2 milion lekë të reja. Në këtë dosje akuzohet dhe ish drejtori Artur Zoto, i cili ndodhet e arrestuar.